Durrësi, një ndër qytetet me dendësinë më të madhe të popullsisë, ishte goditur më rënd. Pallate, hotele të shembur, kishte zënë poshtë familjet në gjum. Qindra vetë mbetën pa një kul mbi krye dhe e kaluan netët e para në çadra e më pas në hotele. Kolegu ynë Andi Bora rikthehet sot për të na raportuar nga Durrësi në vendin ku ngrihej një pallat 6 katësh pranë kryqit të kuq, ku natën e kopshme humbën jetën 7 banor. Andi, të përshëndes, si po kujtohet sot kjo ditë? Përshëndetje Monika, unë jam rikthyer përsëri si shtatë ju pranë pallatit të 6 katësh ku tashmë kanë mbetur këto rënoja që shihni pas meje sigurisht tu më herët në mëngjes kanë ardhur familjarët, po ashtu ata më pas kanë shkuar edhe në Varreza për të përkujtuar pra një vjetorin e humbjes së jetës së familjarëve të tyre të dashur. Duhet thënë që në këtë pallat humbën jetën 7 banor. Ka qenë pikërisht Rozana Meça 59 vjeçe, vajza e saj Diena Karanxha 30 vjeçe dhe e bija e Dienës Esiela Karanxha 8 vjeçe. Ne kishim edhe një tjetër familje pra ku humbi jetën Kristi Reçi 25 vjeçe, studentja e mjekësisë, babai i saj Eduard Reçi 54 vjeç, bashkëshorti Eduardi Dolora Reçi, si edhe Klaus Reçi, pra i biri i Dolorës. 7 viktima, do të thënë që Diena u nxor e gjallë nga rënojat e këtij pallati, por humbi jetën disa orë më pas në spital. Atë mëngjes un kam ardhur në orën 5 Monika pikërisht në këtë pallat dhe personi i parë i cili kam intervistuar ka qenë Ajet Meçe, pra babai i Diena Karanxhës, i cili ka treguar për jetimin e tij në atë ditë. Por un zotin Ajet sot e kam përsëri në këtë lidhje direkte për ta pyetur më tej. Zoti Meçja, si e kujtoni atë ditë? Është një natë trishtë, një natë e dhimbshme, humba më të mirët, humba shpresën, humba jetën, humba besën, humba vajzën, humba gruan. Për mua është e pallogaritshme. Ka qenë një natë e tmerrshme, domethënë lëkundjet pa mbarim, po fatkesia më e madhe ishte që pallati u shëm si kishte një grumbull dheu. Dhe ajo bëri që ti humbas tre më të dashurit, tre më të mirat. Një humbje që mua nuk ka për të shlyer derisa të shkoj pranë. Është... Ju atë mëngjes arritët të dinit, me sa kujtoj? Po, unë arritët të dalë, dhe me thënë, base pozicioni i dhomës ku flia unë që më i hapur, ata rendën për të dalë tek dera, instinktivisht këshu është veti njerëzore që të shpëtosh, dalje ke porta kryesore, po ajo që e mbyllur. Edhe unë pëse kam dalë mes rënojave, po kam përjetuar dhimbje sepse vajza ime Diena ka qenë gjallë gjatë gjithë kohës, deri nga ora 7 e darkës, po ndërhyrja e emergjensave ka qenë fatale, pa menduar, pa llogaritur, pa specializuar. Të paktën Diena ishte pa dëmtuar nga inertët, me sa duket në një vend aty që e mbrojtur, po vdiq nga asfiksia, sepse ndërhyrja ishte shumë e vonuar. Dhe përse me ndo nga ora 4 e mëgjesit deri në 7 darkës. Qa do bënde? I ka qenë dhimja dhe përjetimi asajt vafre si i ka vdekur e Siela në dorë. A ka njeri të mendoj të kesh fëmijën për të mbrojtë dhe të vdes të dorësht? Qa ndjeni sot kur i ktheheni dhe shikoni këtë rënoja që dikur ju keni banuar së bashkë me të dashurit tuaj? Si thua, jam i detyruar në jerë vetëm nga ju gazetarët që viktu, se të themë vërtetë nuk duha të shikoj këtë vend. Nuk duha të shikoj, jo vetëm që humba njerëzit, po këj vend dhe më ndjelë vetëm trishtim, edhe si që është shkatëruar këj vend dhe më duket edhe drejtësia. Drejtësia që nuk bëhet kur, se duhet ketë një autor gjithë kjo tragedi, se po të veshëre në gjithë planet tu ka palate, po të pakten që ndruan këmë dole njerëzit. Këj palat, si mundet? Po këto njerës që bëjnë dhe japin drejtësi, qëfar bëjnë gjanëm? Nuk kuptoj një gjë, a jam prej mishi e prej gjaku, a kanë fëmi këta, a kanë një për embesa, a u vje keq për jetet njerëzore,
pse gjanëm i venje tis e rësire problemeve tona. Në djenin time janë dikut e 16 persona që për këtë palat dhe për disat tjerë do qohen për bal drejtsis, po në dijim për tashma. E jam interesuar, po e shikoj që prokuroria po shkon drejt marrjes në përgjegjësi të personave që kanë vdekur, pra që sipas ligjeve shqiptare do thotë që të mbyllen hetimet. Nuk është normale. Unë them duhet bëhet drejtësi, jo vetëm për mua që jam gjallë, por për ato shpirtrat e atyre. Se më ndodhi mua, mos i ndodh kujt, është mua më ka ikur jeta, më ka ikur drita syve. Drejtësia hesht, është gjuna, nuk jam as profet, as kusht mos mendoj që jetën e ka të situash të hipotekuar, jeta është ne imi të rizikuar ore qast, unë e pash, unë isha me vdeken, unë isha i vdekur aty. Prandaj njerëzit duhet mendojnë si t'i bëjmë gjërat më mirë në të ardhmen, po dhe t'i mbrojmë njerëzit, po kush do na mbroj? Do na mbroj shteti, do na mbroj drejtësia që t'i vëmë njerëzit e gabuar aty ku duhen. Të falenderoj shumë dhe për mesazhet që përcolle në këtë ditë. Faleminderit. Një vjetor. Unë e quaj homazh këtë që bën ju. Faleminderit. Andi Bora, unë të falenderoj për bisedën, plot emocion që përcolle, plot mesazhe nga qytetari i cili ka humbur pothuajse, siç e tha edhe vetë, shpresën e jetës. Megjithatë, është koha ilaçe më i mirë për të gjithë ata që kanë mësuar tragjedi të tilla.